Partia Demokratike hapi sot garën për kryetarin e ri, duke ju lënë afat deri të shtunën e 7 majit të gjithë demokratëve që duan të garojnë për të dorëzuar kandidaturën. Por për të drejtuar Partinë Demokratike, kandidati vetëm deri tani është lideri historik i kësaj force, Sali Berisha. Vet Berisha ende nuk ka dorëzuar dokumentacionin, por ka konfirmuar se në 22 maj do të kërkojë votën e demokratëve, edhe nëse nuk do të ketë rival për Ballti. Gara ime i nëror zotri dhe për gjitha ata që për ndjekin, nuk bëhet për rival, por bëhet për antar të Partisë Demokratike. Unë paraqitem për të kërkuar dhe fituar votën dhe besimin e antarëve të Partisë Demokratike. Berisha ka sqaruar se nuk do të tërhiqet nga synimi për të marrë zyrtarisht drejtimin e PD-s. Edhe pse Shtetet e Bashkuara e kanë shpallur në ngrata e ndihmës sekretari amerikane e shtetit, një javë më parë zgjodhi të takoj Enkelejda Libejajn në cilësinë e drejtuesit të PD-s. Zoti Escobar takoi Lulzin Bashën dhe jo vetëm kaq, po fiksoi edhe një takim në Washington me të. Kësaj herë erdhen, takuan pasardhësin e Bashës, do thosha unë përsëri ato që kam thënë. Loja me kukulla nuk është një lojë serioze. Edhe nuk funksionon në Shqipëri. Ish kryeministri Berisha garon në 22 maj për të drejtuar një parti demokratike të përçarë, me 35 deputet që refuzuan t'i bashkohen kuvendit të 30 prillit. E lideri historik i PD-s i ka ftuar liqëvonë si demokrat t'i bashkohen komisionit të rithemelimit. Vendi deputetve është për definicion tek shumica. Në 22 maj, demokratët do të zgjedhin kryetarin e ri të PD-s, por jeta politike e kësaj force në 3 dekada e zhvillimet e muajve të fundit kanë treguar se gara përballë liderit historik është e humbur, e që sot ne mund të themi se në 22 maj Sali Berisha do të jetë kryetari i Partisë Demokratike. Berisha ka drejtuar PD-n për 17 vite. Ai u zgjodh kryetari i saj në shkurtin e vitit 91 dhe mbajti këtë detyrë deri në prillin e vitit 92, kur u bë president i vendit. Berisha u rikthye në kryet PD-s në vitin 97 dhe drejtoi partinë kryesore të së djathtës deri në 2013, kur dha dorëheqjen pas humbjes së zgjedhjeve parlamentare.